Përshëndetje miq dhe shpresoj që të keni kaluar një javë të këndshme e ne po takohemi sërish me shkollën televizive të Daud Demakut. Me ne në studio, si zakonisht, është mjeshtri i artit dhe mendimit pozitiv, zoti Demaku. Mirë se erdhe. Mirë se gjej. Dhe ne sot, profesor Demaku, kemi vendosur bashkarisht të bisedojmë dhe të mësojmë të gjithë se çfarë është imagjinata, imagjinata dhe a e duam vetë vetën. Ky do të jetë dhe në mësimi për këtë javë, në këtë emision, dhe tashti pasar me njëherë pyetja, a ka kuptim t'ja bëjmë vetë vetës pyetjen se a e duam vetë vetën, kur dihet se se cili e do vetë vetën? E, ky emision do doni shumë i mirë, për arsye se e kemi nisë me sportivitet, me relax, se të flasësh për imaginatën, e të flasësh a e duhëm vetë vetën, ta shtresh këtë pytja a e duhëm vetë vetën, e të konstatash se të gjithë e duhëm vetë vetën, me të vërtit ka pëdal gjithë relaxus dhe imre klushëm. E pora që e kam për detyrë të përpisimi të acercojmë fuqin më të modhët mundshme kreative të qenjës njërzore, e ajo është imaginata, që për fatë keqë nuk mësohet nësë një nivel të shkollave të arsimit formal, a është ndrëtusja kryesore jetës e njëriut, është gjithë shka, është universi, është gjithë shka, imaginata është gjithë shka. Dhe pa të skazjo. Po, më së flasim fjallë të mëlo, e të përpisim të konkretizorim. Dashurin dhe e vetë vetës, na kemi, por në nivelin eksistencial, në nivelin fizik, nuk kemi dashurin dhe e vetë vetës në nivelin shpirtror. E nivelin shpirtror është imaginata. Kësoj duhet ja kushtojmë një emision pëllot. Sepse gjitha sistemet politike dhe tashë, sidomos marxizmi, komunizmi, socializmi, ja dhanë vlerën kryesore materializmi dialektik, materjes, konkretës, materialis, dhe eliminun mosat nërëshme shpirtërojnë. Kjo është goditja ranë. Qysh ka qenë godit jeronë për para është ja kanë njënë gjithë dhe gjithë besime fetare. Qysh ka thonë besime fetare që është. Fatkesia që ndronë dikun mes, nuk është arrit harmonia, barabari, që të thuhet e vërtet e apliot. Sepse, ka do që të analizosh, prap dalin se dy port ka drejt, edhe asin në port s'ka drejt. Që ta kemi qartë mënyrën qasadim në, me kapacitirin të në sotëm qasadim, du të themi të vërtetën e pëllot. E vërtetën e pëllot është kjo. Në jetë, në botë, në universë, në universë, të ka mënësi që të këtë va shumë, ma shumë universës sa këto që i di be shohet, e zjarën të shohet, egzistën vetëm Zotë. Vetëm Zoti është. Kretjirët, zdo gjotë tjetër, është energji e formësume në të rajta ndryshme. Po du të kuptojmë nocionin Zot në kuptimin e pëllot fjallës. Zoti është energji, Zoti është dashuri, Zoti është bukuri, Zoti është mrekullia kryesore, mrekulli bërësi kryshorë në botë, në universit këtë. Zotë është gjithë shka. Me qenës është kështë, dhe me qenës e ligjet e tijen perfekte, kur nuk shënë pe, nuk honër shvet, nuk bojnë hile, jënë 100% të vërteta, atëherë dalja për e këtyri ligjeve të Zotit, kryen probleme serioze.
Njëra për probleme më të rona që e kryojmë na, është pikrisht largesa jonë, që nuk dim të aduam vetën tërë. Në momenti që e kuptojmë, se dia absolute, fuqia absolute, e vetëmja, me modhja në univers, në gjitha univers, është Zoti, qysh mund të flasim na kesë për vetën tërë, e thonë se nuk pola gabime, se unë s'jam e mirë, ose s'jam e mirë, se unë nuk e meritoj këtë pozitë, se këtë faktë, se unë nuk e meritoj t'jam e lumtur, se nuk meritoj jetën, qysh. Do të thënë, nuk duhet asë njerë të kritikosh vetë vetën? Qysh. Jo, ti me këte nuk për kritikon vetë vetën. Ti me këte dirë drejt për drejt për e fynë kryusin tënë. Është e pavërtet e mëve, e pavërtet këtu në qilë, edhe për qilë e këtu në tokë, se ligjet e Zotit janë nuk kanë defekte. Dhe ligjet e Zotit nuk krijojnë njerëz defekte. Dhe ligjet e Zotit nuk krijojnë njerëz poshtër. Nuk krijojnë kriminelë. Jo. Po e ki lirin krijuese me zjedh prej deri. Kjo është përqia krijuese e njerëzit. Më në nënë që sa e liri e kriju, se imi imaginata. Dhe tash, kjo në besimet fetare që jenë të mrekullushme, që ato ka ndiku që njerit bo njerit, sepse ka qenë bish, në besurën 100.000 zotë në kodione, besimet fetare ka kry në punën e vetë shumë mirë, po për fotin të në të kesë, ato besimet fetare nise e kesh përdorë politika, se politikës i duhen parët, i duhet biznisi, i duhet me shfrizu njerëzit, me kështë përdojë njerëzit. Po të mësënd, i fusë të duhet politika në besimit fetare, nuk do të ndote asë një konflikt botë. Pse? Sepse nuk kemë pse. Të gjithë kanë vend për suksesë. Se cilin njeri është krijes e Zotit i përkrym, komplet, me gjithat mirët, me gjitha potencialet, me gjitha mundësit. Fusha suksesit për se cilin njeri është e pa fond, me shëndet, me ushqimet shëndetshme, me suksesin punë, me suksesin gjithat, kërejt është e pa kufishme, ka vend për gjithë. Në qilën e suksesit ka vend për miliarda njerëz. Edhe të kësort, shkenca, kjo Amerikane më avancuar, që për afrohet shumë sekreteve të hynorës, si të mas fizika kuantike, shumë mirë për thëtë, se cilin njeri është gjenin për diçka. Tash, me boni rëmbullaksim në shkurtë, krijesat e Zotit jenë perfekte, të pagabushme, të gjitha jenë të mira. Çdo gjë që ndodhë në jetën e njerit, ndodhë për të mire në njerit. Çdo gjë që levizë në jetën njerëzore, është për të mire në njerit. Çdo fjallë që thuhet, nuk harrohet, ajo kështu në univers. Çdo pik uj, kur nuk humbet, energjia nuk humbë kur, vetëm ndryshon trajtë. Dhe ku të shesh, gjitha këto mrekulli, gjitha këtë bukuri fantastike që ka kriju i modhe zëpë në univers, edhe ti bësh veti vrejtje, ta akuzësh vetën tonë, ma dje dhe ta malkësh, kjo është të merë që dimi e bon njëri vetës. Por, du të dalim i këtu. Energjia e së vija drejta. Mund bosh njëri mëj mirë në botë, për energjirë është vesë jetës i drejtë. Mund bosh mëj kjesi në botë, është jetës i drejtë. Aty në ka, universitë në zgjerë, përshëta nota në dita. Dhe të mvarët ka, ja, po? Nëse të duhet nota, urdhëna që ku ki nota, nëse të duhet dita, urdhëna që ku ki ditën. Po t'i është 100% i vërtit. Me kjesje, me shëntumje, që kemi thonë edhe misionit e kaljume,
është hipokrizia, dyftërësia, kur gjysmën e të vërtetës e mbështjellet me gjysmën e gënjeshtrës. Atëherë energjia shkon anësh, atëherë ndodh ajo më e vështirë në jetën njerëzore, atëherë ndodh ajo ferri komplet për çka flasë besimit fetare, që është këtu. E ajo ferr duket shtë. Në qovë se ke jetu me hipokrizi, me dyftërësi, qovë se energjia ka shku në njërët ansore, nuk ka shku në vijat drejta, nuk e qeni vërtet. Vdekja është operacioni më i madh botë, kur do të ndohë se cëla qelizë për energjie. Dhe atëherë ndohë ai suholi, që të dojtë besimit fetore, ai i vërtetit. Sepse për mundo ajo energji që ka shku në njërë ansore, për mundo për se cilë cilizë, aja është proces qa që gjatë, aja vdekje zgjatë, aja vdekje ka dhimbje, aja ka mundime, aja ka të merën e pa përshkrushëm që mund të të dje ju. Ima gjerë në një situatë që më vje kese dikush sigurisht është në të zindje, më vje shumë kese, po kërkoj folje për vërtit është me e modhë se ome. Ima gjerë të është vetën, ose na vetë vetë me imaginuar në shfratë vdekjes, unë e kam një moshë serioze që i du të me nëjë për to, edhe, ta është përbalësh me vdekjen, dhe me thonë, është e paevitushme, është proces normal, natyror, që i du të me ndohë, që është pojë të rëshimi gjinis, përso në ndalën, edhe, nuk ka të nesërme, nuk ka plane, nuk ka projekte, s'ka nesëra, ta ku është me vdekjen. Ta është, dhe risa të vijaj qast i vdekjes që thonë u kurtalis, edhe shumë e bukur o këtë fjallë për i me, ndohë se vdekja fenomenale kur ti ndërprejnë të vujtje, e thash, nuk ka plane për nesër, nuk ka onra për nesër, dush me nejt, me prit, me duru dhimbje, e dhimbje, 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 dhe risa të ndohë vdekje, e të një si minuti, sekundi, i aso gjendje është 1 miliard vjetë. Kur ke jetu i sinqert, kur ke jetu i vërtet, kur ke qenë 100% i vërtet, vdekja vjen sikur si një gjumë. Një gjumë. Çpët, një fluskë, edhe kur fa. Është vetëm një ndryshim i gjendjes. Çka ka ndodhur? Ka ndodhur një përfundim, ku nis një fillim, për të cilën as dim, se unë për të asë nuk di. Por rëmbullaksoni një situatë, një jetë njërzore, ka në dhe fenomenal. Aja shpetim, shpetim. Pra ndaj, një imaginatën do të përdorim për të miren e jetës dhe për vetë vetën. E para që në, ma kresorje në botë, do të dim të flasin vetës tonë. Do të dim të bekojmë vetë vetën tonë dhe të falenderojmë Zotin për gjithka shkemi. Kur jemi në pozicionin falenderus, kur jemi në pozicionin e bekimit, nuk ka edhe nuk mund të ketë ndihmë më të madhe për njëri ju. Unë e kam një projekte të mba, e kam kryet pjesën e bekimit, që mund t'i ndihmoj shumë njerëzve, por duhet përdoret me sinceritet. Aty lojra s'ka, falëse nuk ka lënë, aty duhet t'jeshtë 100% i vërtit. Dhe, që të mos në nëmerë imaginata kretë, në zionin... Deshtëm ta spjegojmë paka shumë dhe qka është imaginata, apo në një farë forme e përmende, por nëse ke për ta shtjelluar dhe më tutje, qka është imaginata? Po, tash imaginata mund të përdore në dy varianta. E para, intuita, e refleksionet e intuitës, mbi vedia, mos shkojnë se na jenë terminologi shumë e ranë në zërshme që, e kemi edhe në ka vështirë të themë, edhe se jemë përdit me to, intuita është lemëruse, nëzitëse. Imaginatët është kryen në basë të nëzitjes, vihet në veprim edhe kryen ato dëshira, ato mundësi që i ka trupi njerit. Kër njeri është në polin pozitiv, kër e dë jetën, kër është i vërtet, kër e ka 100% sinceritetin e pliot, imaginatët është më të amunësën ty shkallët e suksesit që shbim rrinë. Edhe në të vi, shkën imaginatë.
Kur është njeri me dyftyrë, shqipokrit, imaginon të të shkonë vijen e të rathive, e të mashtrimeve, e ndërskomsave, e gnjeshtrave. Dhe në të vijë shkonë imaginonëta. Në cilën e vijë shkonë imaginonëta që ajo është traseja e rrugës tone. A mund të zgjedhim, profesor, imaginonëta? Shumë letë. Vesë po nismi kështu. Mendimet bëhën gjona. Në qovë se ti lejën, që të kesh mendime negative, ti ke leju të malkash vetën tone, fmitë tu, edhe rëthinën tone, edhe gjithë mund të kesh problem atë rezultatet e ti malkimi. Sepse, që të edhe, dhe më thotë dëshira jutë është, me malkuë, me shabë, me kritikuë, me tjërë. Në qovë se një imaginatën tone, kryot falendrimi, kryot bekimi, kryot respekti, kryot dashuria për të tjerët, ato do t'i kesh rezultatët ti. Gjdo gjërë që i bën njëriu, e bën për vetër e vetë. Gjdo gjërë që i bën. Mendimet bëhen gjëra. Qysh bëhen gjëra mendimet? Shumë thjesht. Po e dëshirë një objekt, një dërtesë, 20 kotësh, një makinë, po e do një hotel, po e do një pushimore. Përsëritë. A kemi qenë dvezil fmi, a kemi mësu me jetës. So herëzohet beba, kërë njësë me jetës, hopat e parë. Po në shtetë vendosur, e mësën jetësit. Kërë kemi shku në shkollë fillore, sa vështërësi kemi pas me gërma, për kemi mësu gërmat. Dhe më thëmë vendosmëria, ka. Kemi përsëritja, vendosmëria me përsëritja. I kemi mësu gërmet, i kemi mësu numrat, i kemi mësu fjallët, fjallit. A ka qenë letë, s'ka qenë letë as i fije, po kemi mësu. Kur ke hi në punë, nuk ka përgadit të shkolla me qenë për një punë specifike, se që kemi sot në mision njërë detale me gjitha cikrimi. Po shka nërë, e ke përgadit. Ke qenë e vendosën, e ke përsërit, në emision pas emisioni, që është e regula fenomenale, nuk e ndërtën njëri, nuk e ndërtën vesh njëri ju shpinë, po dhe shpia e ndërtën njëri ju. Mjeshtri që në bëndë disa shtëpinë, të e përsërit që kur fëmija jetësit, so. Pra nejtë, mundësia e përdërimit mirë të imaginatës egzistën gjithmonë, por dënë vendosëmëri, e para dënë sinceritet. Falë se këtu nuk ka lënë, nuk mund është në rajtë zëtim, harroë pikëm, harroë. Dhe më thënë nëse je i vendosur dhe nëse i bëm përsëritjet e vazhdueshme në të mirë, në rrugën e mirë, atëherë gjithmonë imaginata a shkon në kahjen e duhur, në kahjen pozitive. Dhe imaginata prodhane. Ato të mendime të mira që shkojnë në fushën e prodhimit të rezultateve të sukseseve, nuk ka fuqi që ndalë pa rezultatë. Ska mundësi, se mendimet bënë gjërë, që ose ti po lypë me bodishka një objekt, jenë me mija, si dhe mësë në Amerikë, sekretit, jenë me mija, për shembol një shembol i qaforës. Një vajzët të kalenë ka shqitoria, e shenë një qaforë të bukurë, dhe të uf, me det të kisha, sa e bukurë të bëhasha me të këtë dihëm. Dhe sa herë përsërit e traja të kaluët, gjithë mund të e po, gjithë mund të e përsërit me mendime, edhe një dit e shenë që alë vetë. Oshë gjeniali, sekreti është gjeniali për shama për atë njerën që e ka vizatu shtëpine vetë, 5 vjetë për para e ka vizatu që dhe duke, që dhe dëshiron dhe ta këtë shpi me bazene, me fushat, golfit, me peme, me ujvare, me kudionë. Edhe ka fundi kënë qonta në ato paketet e robëve. Mas 5 vjetë, kur për një me vendosën, që asë shpije vendosën, i qelë me djallin të i patët, po me rëmendë të tonë të para 5 vjetë e pas kanë vizatu. Këmendimet bohën gjërë. Dhe në qofë se do jetë për një me shumë të kanëshme, shumë të ljumë tërse, vëtë që më qatë detyre ka njëri. Njeri ju ka për të tyri më knaqë, po për më knaqë dhe ta ketë imaginatën e orientume në dashëri, në bukuri, në falenderim.
Këto e në ato pozicionet që njërin e katapultojnë ka universi e dhe bojnë një me energji kosmike. A mund të flasim dhe kur shijet, ose kur shijet në fakt ajo që ne nuk e duam vetë vetë? Në gjdo hapë. Në gjdo hapë. E qesh në gjdo hapë sa të merrus është. E para, është pasërtia. Njërin që nuk e do vetë, nuk e mon vetën postër. Nuk i disë për trupin e vetë. Nuk veshën njërë komode. A mund të amurësh me men, me vjesht e pranverë që është përsërit e nftofjet. Vjesht përsërit e nftofjet se veshim i hall, në pranverë përsërit e nftofjet se veshim i trash. E në su gjardinit dhe nuk në rënë menja jonë që do të mjë përshtatë. Edhe shajnë motin, e shajnë zotin. Kur motin nuk është i ding, kur motin nuk është i kes, po dhe në roba sa bregu. Si ju kemi përshtatë motit. Dhe më thonë, nuk je e kujdeshme dhe vjetës tonë, nuk je kujdeshme dhe trupit tonë, që ka nëllë. A kini i din se me ushime që dëshme, për cilat unë këmë folje dhe për qojnat, sidomos e dishe që ato e ma si përfajsore që ishe edhe ma budala e lidzane i dirë. Ma s'kësoj të kujdesit e trupit njërit, të kujdesit për rëshimet, që ka po hanë? Që ato që e hanë që trup që ke bo o rritë për rëshimeve? Edhe që ti trupit që i rritë që ka është për qëtë në rëshime, nuk për kështë të kujdes, cilë është rëshimi i treqëm, cëllë është të shimi li, cëllë është të shimi më shëndeshme, e pa të të përgatës. Që se nuk i kujdesër për shimit, që farë dëshëri e kinda e vetë vetës? Cëllë është aja nusë, cëllë është aja grua, që nuk e fitën dëshërin e kretë familjes kur përgatit për shimit njëra. Këtu e kam një përvoj të jashtë zakonshme në liber, kërë ja kemi caktu qëllimin, Një vajzë e vogër, më ka dhamë simin më të manë dy jotë. I thira dhe shorë që studime dhe dësha me morë një mendim. Ajo, ish nalë të radiatori, bike me kom. Radiatori këmë ka thonë, kërë, këj libër, do të me pasë qmimin e një rogë. Të bëndë në nërvezë kështë i përci. A jeti normal, 900 morë ka ish roga besatare, kuha e Barkovici. Një libër me pasë qmimin 900 morë ka jeti normal. Ta prej të ozë. Unë të dhe të bëmë nëmëse, e posh sinjone parë që për e do vetëm. Tha, në atë familje ku të shkoj, tha, du më ndashtë. Për me ndashtë, atë familje, tha, du të me bëdit me gatua, me bo gatimet mira, me ditë me qitë një ushqim mirë, një supë mirë, një tortë mirë. Ky libra, tha, më mundësën, tha, mu më ndashtë në atë familje. Pra na i une, për këtë libra, e japë një rogë, si një cigare duha. Ta shogjës, bolë nërvazën ke bolë, e mi ke marë për këtë një shogjë tjera, se pa të cushu plak këty me lesha leonë, është që tash ma e përdojrën të apullu dërën. Falë nëri se mora në mësim për ti. Qëse ti e do vetën tonë, nuk ka qëmim, nuk ka pëngje si mësë me realizu. Njeri u banë ato që e do. Ato që i thonë tjerë, ato që duhet me e bo për sytë qërshisë, ato që do të me bo për nevojët punës, ajo është një lejdhune. Mu knoqë njëtë, knoqësh atëherë kërë e bo punën që e do, atë talentin të në të parën, atë mërkullin, bëjtë gjitha mërkullin që e bënë qendra me digi pozitiv. Pra ndaj, punën që e do, në atë punë knoqësh, në atë punë shëndetit, në atë punë suksesit, në atë punë këtë. Njëri ju bënë ato që e do. Nëse e do vetë vetëm, njërat e dashurisë dhe e vetë edhe nuk ka përfitime më të mëla, nuk ka investim më i mirë, nuk ka veprim më i meqën botë sësa njërit silët mirë me vetë vetën, kur nuk silësh mirë me vetë vetën tonë, ti për silësh mirë me mua, kur nuk e do t'i vetë vetën tonë, kur shpërdo më aty, hej, pre ke kryt pa ku jemi. Kjo është një prej aty në shkollëve të para, që produkt delë si produkt i imaginatës, jënat imaginatë, më këdu kërë kështu, për mi pëlqy filionet e filionet, mi pëlqy kretë botës, se kretë botës edhe prindve tu, kur s'kimi pëlqy? Kur?
As prindve? Ja, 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 mja plëcu dëshire botës, edhe prindve të është e pamundur. Dhe më thanë, edhe atyre s'mundesh, një jetë palpo. Ja, është e pamundur, e luftë si zifjone, është e kotë. Ato është ki mund gjitë kodre më zbëri për kodre. Mja plëcu dëshire të vetë. Aja regula e letë, që bojnë mahitën dritë, bënja të sjefin vetë, por pajden të të tjertë. Kjo është një segment i vogël, shumë i vogël që më flasën një 10 emisione për dashurin dhe vetëvetës dhe prapë në fundës të të bimë. Dhe kur flasëm edhe për dashurin e vetëvetës, këtë rast, a ka të bëjë dhe vetëbesimin si sa, dëmë thënë ti, i beson vetëvetës në këtë rast, duke mos se lejuar ndikimin e rrethit ku jeton? Po, vetëbesimin është vetëbesimin sjelësi, që ose nuk i beson dhe vetës tonë që kime dashtë. A mund shmi besu dikuj, a mund shmi dash dikaj që si besa? Jo, asë si, po... A mund shmi? Që do mi besu vetës ti, kur nuk i besën vetës, do me dash vetën tonë ti, kur nuk i besën vetës tonë. Këtu kretë problemi shtu. Na nuk e kem idejnë se qëfar potencialisht ka në trupin tonë. Na nuk e kem idejnë se në këtë pjesë gishtit jenë 7 miliard dalime. Se cila krijes në botë është unike, se cilin njëri është i veçantë. Dhe në 7 miliard banorë në botë, 7 miliard në diska, nuk ka kimet e tjetër. Është një, e vetëmja. Dhe mërë në menë kjo e vetëmja kë krijes, që është unike në botë, dhe ka kriju dija absolute, dëveçantën, je ka dhënë mundësin me i po vetër, kur të mërsh lejë njëftimit, je mërë pasaport i legjurë të gishtit. Në 7 miliard e sa milion banuar i ka bota, kush gjurë të gishtit tua si ka? Ti je unike e veçatë. Qka po dhe me shikë nëndi? Qka po dhe me hinë në shtirake më krekohë se je dikushi? Rëbre në atyrshëm se je me bukrat botë. Je me mështë një botë, me gjitha potencialit e mundshme, vesë ademe i përdojnë për të mirën tonë. Dhe më thënë, një porosi që mund të ajapim krejt për fund, është që duhet ditur të përdorim, dhe më thënë, imaginatën e se cilin në mënyrën e duhur, apo jepë një ju porosin se jemi në fund të programit? Jo, nuk ka nevoj, se u dhanë porosin mjaftush me bilet e prumë, e të prumë se mund ka mërzit dhe vetit të folë për sëllet që dihen, që janë qash dukshme, qash si përfaqe, sa vetër po më venë, se në venë se ta përdorim bekimin, falenderimin, dashurin, ne përdorim malkimin, bilekimin edhe bjeshtë në emërëna, sepse i da ka injektua pushtusin, nuk i da jenë viktima, e nuk po dim ta përdorim bekimin, falenderimin e dashurin për të dashurit tonë, për fëmijë tonë, që ata të mësohën e tjetojnë njëre më të mirë të mundshme dhe të jemë yje. Drita, sepse drit jam. Sëtë se një petyrë është brit. Vetëm të japim edhe shkëllqimin, pasaj. Qashtë. Kisha knarësin të kemë në studio, profesor. Falënderi shumë. Mi shtemi, këtu i erdi dhe fundi këti programit për sot, ne takohemi sërisht të shtunën e radhës në orën 20:30. Ju vazhdoni të imaginoni, gjithmonë me kahjen pozitive dhe për të mësuar gjithmonë këto mësimet e shkollës televizive të Zotit Daud Demaku, ju mund t'i klikani në kanalin tonë në YouTube të televizionit DTV. Mirëmbëjtje.